Qeveria e tanishme ka thyer rekordet në degradimin e vendit, duke e dëmtuar imazhin e Kosovës, tha shefi grupit parlamentar të LDK-s Avdulla Hoti. Shtoi se me këtë qeverisje Kosova është izoluar dhe se një izolim të till se ka pasur asnjëherë deri më tani. Ju garantoj që askush nuk do mund të qerë për një periudhë kaq shkurt kohore të bënte gjithë këtë dëm për shtetin edhe për imazhin ndërkombëtar të shtetit të Kosovës. Asnjëherë kur në të kaluar në Kosovë nuk ka qenë më izoluar se sa që është tash deri në ekstremi sa është konsideruar dhe vendosja e sanksioneve ndaj shtetit të ri të Kosovës. Në 100 ditë të qeverisjes kemi pa një qeveri megalomane me 21 ministra, secili me nga 5 zëvendës ministra, edhe ky është një rekord i kësaj qeverie. Në përbërjen e qeverisë kemi një ministër që akuzohet për torturë ndaj shqiptarëve, një tjetër që akuzohet për shkeljet kodet penal për gjujtje me armë, një tjetër që ka konflikt interesi dhe asgjë nuk ndërmerret. Hoti shtoi se me qeverinë Haradinaj as temat e mëdha nuk po marrin zgjidhje dhe siç tha ai, po shihet tashmë që demarkacioni ka qenë një kauzë e rrejshme. Ne jemi të vendosur që më njëherë pas votimit të demarkacionit, qeveria duhet të ia dorëheqë. Parlamenti duhet të shpërbëhet, vendi duhet të shkojë në zgjedhje të reja, dhe sovrani duhet të vendosë kush do udhëheq me Kosovën në rrugën e integrimeve evropiane. Është e qartë për secilin qytetar se shteti i ri i Kosovës duhet të lirohet nga këta individ, nga kjo klasë politike, pa përgjeshme dhe pa dishme për të marrë për si për sfidat që e presin Kosovën në rrugën pro-evropiane. Rinia Kosovës nuk i meriton këta udhëheq që ka tani. Ne po përgatitemi për qeverisjen e ardhshme, ne jemi gatshëm të marrim dorë fatin e humbur të Kosovës dhe ta kthejmë në rrugën evropiane. Grupi parlamentar i LDK-s bëri me dije se kanë vendosur të mbajnë konferenca për media rregullisht çdo të premte, pasi po ndjekin simbolikën e presidentit Ibrahim Rugova. Hoti foli edhe për gjendjen shëndetësore të liderit të LDK-s Isa Mustafa, i cili gjendet për mjekim në Gjermani. Tha se gjendja e tij shëndetësore është duke u përmirësuar dhe se presin që shpejt të kthehet në Prishtinë tek familja dhe të kthehet aktivitetit politik.